dikur me një rok, këtu jetoj mirë, tashi duhet punon që të dy. Do me thënë, kolegë tuaj që ndënje në Shqipëri, financiarisht mund t'jenë më mirë se ju. Janë stabilizuar, kolegë, i student që i takoj, që dikur i kanë ndihmuar për punët. Financiarisht ata janë më mirë. Por nga ana tjetër, nuk janë mirë përsa i përket mirëqenies, se mirëqenia nuk është vetëm para. Dëshira për të jetuar. I kanë të tërë fëmijët jashtë. A i kanë fëmijët jashtë. Kanë të tërë fëmijët jashtë. Tërë ato. Takova plot, takova i studenta, i kanë patur që janë okej, janë me punë të mirë, janë me shtëpi të mirë, fëmijët i kanë këtu, ose në vende tjera. Plot. E kuptoj, nuk vjen mirë. Që, sepse po i kanë breziri, po i kanë ardhmja. Nuk është një gjë e panjohur, në fakt Shqipëria në vite ka qenë me njerëz që kanë ikur jashtë. Madje këtë shikoj kur lexoj historinë, njerëz që jetonin jashtë, që këtu merrnin vetëm të ardhurat, si më thënë, të pronave, të këtyre, edhe jeta vazhdonte jashtë. Nuk e di, nuk e di, kjo gjë nuk e la Shqipërinë pas një pas një ndërtim, asgjë s'ngeli këtu, dhe një urës bëj, se merë e parat e qoj jashtë, tani merë fëmijët e qoj jashtë, asgjë s'do ngelet në këtë vënd. Dhe pa dyshim, në qëse kjo vazhdon, do jetë e rëndë, por... Shpresojmë që jo. Le të themi që diçka do të ndërpres të mallkim, se kjo është mallkim pas një dyshim për vëndin. Do është a juve rinia, edhe juve media, që njerëzit do të bëjnë më të dërgjeshëm. Për kur mendoj që studentët e vitit 90, që unë isha pjesë atyre, unë gritë në atyre që atyre tikte dhe jeta, sepse nuk dje që do ndote, shtinë me Kalashnikov, jep të urdër, sot që do të rrymet jetë, që do të turmet jetë, nuk do shtjerë njeri mbi turmën. Edhe ata që në që pusin tarë që unë gritën, janë basi një stenjanarit, naturisht, edhe kur qenë ata i gudzim që redzuan atë, se mendoj për shëvëll, këto që ndodhit, që të pashtë ashtë në bashki janë, do të thënë janë skandal të mëdhaje, pa atje shkojnë 100 veta që sjellin partit, atje duhet shkojnë Tirana, dhe jo të sjellin partit, sepse dhe ata që sjellin, ata për vete ka qënë të korruptuar të kur, nuk aron njerëzit. Pa ndaj nuk shkojnë njerëzit të ndjekë. Ajë shpirt mungon të kombion. Ajo gjë mungon të kombion. Do të thënë, e ke breziri dhe më vjen që keq. Vjen që keq. Duke vëlluar nga gjëra të vogla. Qërë të themë, ka pedagogë që bithonë me emër që i kërkojnë para studente. Dhe në kur ja pleksoni, themë, re, jeni djemë të rinjë. Si pranoni këtë, si pranoni këtë gjë? Si e pranoni këtë pozitë? Lirëstem nga një që është gabim të thoshë. Po, si e pranoni? E pranoni se nuk mësojnë. Një nëzënës që nuk mësojnë, do japi para. Më në kjo është dhe për ta kuptuar, se ju shikoni vetëm atë që kërkojnë para. Po, ai që jep. Po, qa nivelli ka i, nivell kritik, qa nivelli ka i njëri që e para? Dhe nuk e hapë gojën të thotë, unë e di, pravoj që unë e di, sepse këtu ankojmë i vetëm a i më mori, a i më bëri, ore ti që dhe, ti pse dhe? Më dhe në ka diçka që nuk shkonë në këtë mere i epse, nuk ka ofertë pa kërkes dhe në janë që këshkojnë bashka ato të dyja. Shkenësërish dhe pakëtan, se në basë e unë flasë. Emocionalisht, por... Kam një tjali inxinjerë, të shumimi. Më vjen kesh, kur dëgjoj vetëm më morën, më bën, më punuan. Po ti ku ishe? Të zape gojën ti? Po jo, unë do iki. Që nuk e drejtë. Por, disa rastet te kalohet. Unë kam një tjali këtu, edhe aju që është student i mirë, është një punë profesionale shumë mirë, dhe më tregon historia dhe më kënaqë. Kam arruar politeknikun. Edhe është thoshte prapë, thoshte pedagogja, jo, nuk ta parë në projektin se duhet vishë konsultime. Konsultime të reorganizonte private në zyrë në saj. Do thënë, nuk merte pare direkt, po duhet të vishë në konsultim që të paguash konsultimin. E thoshte kjo që pse të pagua, ju më po e bëj këtë, do thënë, pa të pakaluar në atë sitën, që qërë nuk e njif një atë. Kundohte kjo konsultimin në Tiranë? Në Tiranë, në fakultetin ndërtimit, thoshe më thosh pedagogjo, po nuk erdhe në konsultim, nuk da panor projektin. Dhe me thonë, nuk ishe t'jepshe pare direkt për projektin, po të shkonje në konsultim që kishe një zyrë. Në atje që gjasme që në konsultim dhe pagu një pare. Më të sofistikura, ka nga këta direkt, ka nga këta rumbullak. Po të dyja janë pamoraqme, unë për shumbull,
Unë bëj konsultime. Po ju si e bëni konsultimet? Pa lek? Jo me studentë mi. A, jo me studentët tuaj. Jo me studentë, në asë një mënyrë. Studentët tuaj nuk i pranoni në konsultime? Vazhdoj akome me ato me të komunizmi të, do thënë, edhe më shritur numri, sepse sa vinë shtojnë ato, që shkojnë universitet dhe më pysin mua, kurse, do thënë, këto me para, që kam bërë pak, kam kërkesa, po nuk kam ko, ato natyrisht jo me studentët mija, të është një konflikti pas të interesi, do më fluturoni nga shkojnë dhe është e drejtë. Dhe, e pra, është konflikt interesi dhe do ju ishin nga shkolla, pra në fakt një më farë mënyrë duhet reguluar dhe ligjërisht kjo e konflikteve të interesit. Natyrisht duhet, tani është një raport tjetër, Rudina, këtu paguhet. Një dhe duhet dinë që sa do paguhen dhe është e shtrenjtë shkolla, ajo nuk mjafton për të mbajtur institucionin, shteti që e mban, sepse është investimi madh, dhe sikur se për shkak të dhënë vendimin për të mbajtur mjekët 3-4 vjet, e drejtë. Pagoj Shqipëria pse ti marrë Gjermania. Ti marrë Gjermania, ose pagoj vetë shkollën. Pagoj vetë shkollën, do të shkosh Gjermania, po do të shkosh në Poltveriut, pagoj vetë shkollën. Se Shqipëria investon në arsim, si që investon Kanadaja. Që gjurë në të e quaj, është i gjithë të reguluat, është koncept tjetër Evropa me Amerikën e Veriut.